Ju përshëndes miqtë të MCN 24. Jemi me finalen e kategorisë parë, pa frikë mund të themi. Vora Bylis, dy skuadra me pretendime madhore që pretendojnë me patjetër të sigurojnë vendet e sipërme të klasifikimit. Pse jo, për të siguruar sa më shpejt ngjitjen në elitën e futbollit shqiptar. Jemi drejt për së drejti nga stadiumi i Vorës në një atmosferë të mrekullueshme me mbështetjen që kanë të dyja skuadrat, ndërkohë që Dani Pare dhe për dy trajnerët pa humbur kohë u bë me dije edhe formacionet e dyja skuadrave, teksa skuadra e Vorës vjen me Shkëlqen Ruçi në port, Justis Paili, Shani Pedro Gajo e Jurgen Vrapi. Do të jenë katërshja e Prapavijës, Redon Raza, Kevin Dalipi, Giulio Tabaku, treshja e Mesit Fushës. Ndërkohë, në majën e sulmit, Eridion Çardaku, Jasmin Raboshta dhe Okse Olcefa. Këto janë përzgjedhjet e bëra nga trajneri Artan Mërgjyshi. Nga ana tjetër, Arjan Bella përgjigjet në skemën 4-2-3-1 me Renato Beqaj në port, Trumçi, Abaza i Goxha e Peralta, katërshja e Prapavijës. Joel Maçolli e Ervis Kasaj do t'jen diga për para mbrojtjes. Abubakar Kamara, Flamuruçi e Jonathan Lathia do t'jen në mbështetje të Sergio Eminit. Elduriana Miti, Stema e Fifas, Erin Burgu dhe Arber Zalla do t'jen dy asistentët e ti. Plani par për portierin Shkëlqen Ruçi, lutjet për para fillimit e kësaj sfide. Bylis me uniformën tradicionale të kuqe, ndërko që Vora vjen me fanella blu. Bëhet edhe kontrolli i rjetës nga asistentët për të mos pasur asnjë surprizë gjatë zhvillimit të këtij takimi. Ardhur Vërshëllima, Elduriana Miti dhe luan Bylis topin e parë. Dy skuadra me formë fantastike. Dy skuadra, ndërkohë që skuadra e Bylisit është ende ekipi për të mundur në kategorinë e parë. Asnjë humbje, vetëm një barazim. Ka nisur vrullçëm skuadra ballqiote këtë start takimi. Goxha kombinon me Marina Bazajn, homologun e Prapavijës, ndërko që pressing i me njëhershëm nga vëndësit për të mos lejuar asnjë hapësirë. Jurgen Vrapi me topin në duar, ka të drejtën e kësaj rivënje anësore. Plani parë për trajnerin Artan Mërgjyshi. Nga ana tjetër, Arjan Bellaj, numri 1 i pankinës e Bylisit, i rikthyer në krye të kësaj skuadre, e nisi edhe edicionin e shkuar në elitën e futbollit shqiptar. Ky top i gjatë, goditja, pret me njëherë, Renato Beqaj, tentative fort nga vendasit, ka një vërshëllim, dhe me njëherë këshillohet Jurgen Goxha. Giulio Tabaku, ai që provoi me të djathtën, shohim dhe përsëritur. E fort, por qëndrore. Rivënia e gjatë me duar topin në zonë, largon fillimisht Goxha, provon të mbetet në sulm. Emini tentoi me atë rrugë të ti, por top i larguar. Bylis të duhet të rinise edhe njerë nga Prapavija, thot Eldoriana Miti. Goxha e luan shpet ma Bazajn. Goxha
e ndyhyet ashpër dhe me njerë kartoni verdh. Me njerë kartoni verdh, thot El Durian Amiti. Eridion Çardaku është ndëshkuar. Një gjysëm fauli, thot trajneri Artan Mërgjysi. Është vetëm minuta e dytë. Megjithatë, kërkon vendos standard të lartë. E Durian Amiti që në startin e këtij takimi. Pjani parë për Eridion Çardakun. Një ndërhyrje nga pas i kushtoi kartonin e verdh. Çaqullon topin skuadra e Bylisit, por e ka zhvendosur në gjysmë për fushën e saj të gjithë ekipin e Vorës. Të 11 lojtarët janë në gjysmë për fushën e tyre. Provon të ndroj loj dhe majtasht Alex Peralta. Nuk avancon ai. Luajn me styre topin Maçolli. Provon ai ta bëj regji. Kamara u provua, megjithatë ndërhyrja e mirë është me frapin për të larguar topin nga djathta. Provon Bylis. Goxha. Abazaj. Trunçi. Kamara mjaft mirë, është i shpejt, por vrapi saktësisht ia rënë atë top, megjithatë nuk kuptohet me Eridion Çardakun. Mbrojtës i provoi të largonte topin, ju përplas në këmbët ansorit të majt dhe dhuron kështu rivënë ansore skuadrës së Bylisit që luan shpejt topin. Çdo top nis nga këmbët e Jurgen Goxhajt, eksperjenca e mbrojtësit. Peralta nuk gjen hapësirë, Tabaku i harën vend atë top, por me faull, thot El Durian Amiti. Edhe njerë insistuese skuadra e Bylisit, është Sergio Emini që lufton për atë top, po largohet rreziku fillimisht nga Petro Gajo. Mjaft mirë niset në atë tentativë Oksol Cefa, kapsuar një faull. Ruçi, përpyrat thuaj me këmbë, shkelmon fort portieri, e fiton Alex Peralta të duel me kokë. Edhe njerë, Bylis, provon të avancoj për para, Flamur Ruçi, e fiton gjithë terenin që ka për para, anis në kraun e ma Jonathan Lajthin, futët në dribim për balë Ismailit, vjen krosimi, në rjet, realizon, Kamara, Bylis 1, Vora 0, minuta e 7, Vjen i shpejt avantazhi i skuadrës Ballqiote. Plani parë për Arjan Bella i qet në pankin. E shohim një herë përsëritur. Lajthia futi një top që kalon gjithë pasqyrën e portës. Në shtyllën e dytë i pambuluar i shpëton. Edhe mbulimet të vrapit në fund. Kamara e shtyrë në rjetë lehtësisht. Kundërsul me njërë anën tjetër. Shohim ka faull në sul në dëm të portierit. Renato Beqaj. Ishte një insistim i Raboshtës deri në metrat e fundit. Madje ka mbetur edhe i dëmtuar Raboshta. Por
shohim dhe njerët përsëritur Goxha e ka ruajtur topin për të ndërhyrë portieri, por ndoshta jo zgjatja këmbës pikërisht. Zgjatja këmbës nga raposhta ka dëmtuar portierin. Vetëm rivënie fundore për Renato Beqajn. Shkelmon fort portieri. Por e fiton Redon Raza atë duel ajror. Goxha largon drejt vijës part sulmit. Emini është i vetëm. Kontakti ka qenë i rregullt sipas kryesorit, por largohet topi jashtë për të ardhur në ndihmë Sergio Eminit. Me duart në fytyrë ndoshta tregon se ka marrë një goditje autor i tre golave 20 vjeçari Sergio Emini. Kjo është kontakti. Prania konsiderueshme e tifozësh në mbështetjet e skuadrës së Vorës. Një ndihmës e madhe për këtë ekip. Fair play edhe nga lojtarët e skuadrës vendase. Raboshta e nxjerr topin jashtë për t'i rikthyer miqve. Peralta e ka nduar. Rivënia gjatë e Mini me kokë ul për Rucin. Ruci mjaft mirë provon ndroj lojë te Kamara, autori i golit. Është i shpejtë në krahun e tjetër. I vjen ndihmë Trumçi. Del nga zona, kthimi topit e Mini, nuk e ruan dot, edhe pse fillimisht e fitoi ai duelin me mbrojtësin kundërshtar. Edhe një herë, Kamara, Trumçi, Maçolli, kombinojnë me styre, Kasaj, Goxha, avancon qendër mbrojtës, sa shumë hapësirë, ka fituar Goxha, nis në të majt, Jonathan Lajthia, autori i asistit në golin e parë, për të shojmë, ka një flamur lartë, pozicioni jashtë loje, nuk vlen aksioni. Pressing mjaft mirë i Rucit. Fitoi topin e tani më fiton edhe këtë faull në një pozicion shumë të volitshëm për Ballçiotët. Me njerë Abazaj, qendër mbrojtës i shtatë lart. Gjithashtu edhe Goxha provon të shtypë përpara, do të shkojnë drejt zonës. Nga ku një krosim mund të bëhet i vlefshëm për të sjell një tjetër rrezik në portën e Rucit. E luan shkurt topin Maçolli, vjen krosimin qendër zonës, Goxha ul me kokë, goditja! Realizon Bylis! Jonathan Lajthia është ai autori golit. Vora 0, Bylis 2 e 12 minut. E shohin përsëritur i insistimi brenda zonës. Goxha mjaft mirë spontër me kokë. Dhe më pas, Lajthia fiton duelin me gjithë këndë aty në mbrojtje për të realizuar golin e dytë. Më mirë se kaq, askush as në skuadrën e Bylisit nuk e kishte menduar se do të niste ky takim. Gjithçka një malore për ekipin e Vorës. I dyti gol për 24 vjeçarin Jonathan Lajthia. 158 minuta deri më tani për këtë futbollist. Kamara e fiton pyer topin, ndërkohë që ndalet me faull
Ervis Kasaj në atë kundër zbritje. Marina Bazaj të këtopi, provon të gjej, dikët të lirë, zgjedh të shkelmoj fort në diagonale për lajthin, me gjithë të justi Ismaili është i sakt, Tabaku e ruan mirë topin, provon të rotulohet, mjaft mirë Tabaku, gjen saktësisht të lirë, Pedro Gajon, kjo është ty në të majtë e vrapi, provon dalë me pasimet sakta skuadra e Voros, me gjithë të bylis është e vendosur mirë në prava vi, ka një duel, loj e regullt, thot Eldurian Amiti, me të vërtet, po provon të lejoj një loj në kufint e lojës ashpër, por me të vërtet për të rritur spektaklin. Maçolli e këthen pas, tek Abazaj, pressing i sipërm nga skuadra e Voros, e fiton topin mjaft mirë del në këtë kundër zbritje, Vora. Pasimi jo krejtësisht i duhuri për Tabaku, një erdhi pas, në dyra ta këtheme pas tek Ismaili që kombinon me prapa vijen, Shani më pas Pedro Gajo. Qartaku i këthyër në ndim të mesit fushës, vrapi edhe njerë, Pedro Gajo. Kjo diagonale, shkon mjaft mirë për Ismailin, provon të futet brënda zonës Ismaili, topi ka dal jasht vijes fundore, me gjitha të ideja ishte fantastike. Ajo diagonale shkoj e sakt për Ismailin në fundore në linjën e djath. Tani më është e gjithë skuadra e Vorës në gjysë për fushën e Bylisit, provon të bëj pressing ultra ofensiv, sigurisht janë dy gola disavantazh. Duel në mesin e fushës, ka marrë një goditje në kokë, Fiamuruçi e fiton ai këtë duel. Një duel numra 17 me Kevin Dalipin. E luan shpet Goxha në të djath, mjaft mirë. Trumqi rëtullohet, i vjenë ndi Maçolli. Topi pas tek Marina Bazaj, edhe njerë Trumqi. Shtymë për para Bylis, Trumqi mjaft mirë ma të trekëndëshe, shton topin e majta, mbi traun e portës. Qfar probojit bënte, Aleksandr Trumqi. E 17 minut njës të kronometrohet. E ka njësur në sulm skuadra Balqiote. Njavën e 7 po synon të ruaj 0 kolonën e ndeshjeve pa humbje. Shelmon fort për tjeri Renato Beqaj në zonën e Eminit, por njaft mirë Shani në atë ndërryri me kokë. Lajthia e Tabaku e fiton këj fundit, topit e Gdalipi provon me njerë, një top në thellësi për Qardakun, ka faul tani më, shkaktuar nga Jurke Goxha, thot kryesori, në gjithat e Trumqi pretendon se e ka ullur me dorë topin, dhe Eldurian Hamiti ja shpjegon se si e mori topin, sulmuesi i Vorës. Tentativa e Trumqit e pak qastëve më pare, fort ajo e majtë, vetëm pak mbi traun e portës. Gjithë të lartë dhe drejtë zonës, largohet Qardaku e majtë e vrapit, krosonë në shtyllën e dytë, kthe topin qender dhe largohet Reziku në momentin e fundit. Rivën janësore për vëndësit, cilët provojnë me njerë të reagojnë, shojmë. Topi ullur nga Pedro Gajo, e më pas u pastrua Reziku, edhe njerë, tentativa drejtë portës, shkon jashtë, ajo diagonale,
provon të surprizoj nga distanca Renato Beçajn. Gjithatë, asnjë rrezik. Ruçi shkelmon fort përpara. Këshillon lojtarët në yrjet zonës Eldorian Amiti. Do duhet i shmangin brylat. Ismaili rrotullohet mjaft mirë. I hap rrugë Sefa. Pasimi jo krejtësisht i sakt për Pedro Gajon. Gjithatë vrapi e ka Sefa, edhe njerë Pedro Gajo. E mini vetëm që provon të bëj pressing. Keslin Shani. Kombinimet me Dalipin e Pedro Gajur më pas. Edhe një Shani. Dalipi vjen në ndihmë organizimit e lojës. Shani e merr tani më iniciativën me atë tentativë përpara. Sefa nuk e ndal dot atë top. Trumçi mjaft mirë provon të avancoj. Sa shumë hapësirë ka fituar. Topi për Eminin e ul mirë sulmuesi në dalje të zonës nga djatha. Shani shkon, Kamara e ka topin. Maçolli i vjen ndihmë nga e majta Alex Peralta. Luajnë mirë lojtarët e Bylisit. Kasaj i shpëton ndryrjes Raboshtës. E kanë qetësinë e dy golave. Edhe njëherë avancon skuadra e Bylisit. Ndron lojë mjaft mirë te Kamara, Flamuruçi. Kasaj, Maçolli. Një top për Kamara në thellësi, por ka shkaktuar faul ku i fundit në dëm të Pedro Gajos në atë duel. Edhe njerë, ky është dueli pak çasteve më parë. Provon këtë kundër sulm, skuadra e Vorës, Raboshta e devion topin, Goxha shpëton një gol të sigurt. Pas daljes së portierit Beçaj, Raboshta me atë devijim, po e dërgonte topin në rjet, por Jurgen Goxha largon një gol të sigurt. Shton presingun, tani më skuadra vendase, po intensifikon kundër sulmet, mjaft mirë ai ndalim nga Ervis Kasaj, në top që po i drejtoj zonës, Emini. Kamara u mbet topin, Ismaili ka tani më që provon të nisë përpara skuadrën e Vorës. Vrapi nga e majta. E gjithë skuadra e Bylisit është tashti, tani më pas linjës së topit. Pas një hapësirë. Provon mbulim në zona shumë të ngushta. Trajneri Arjan Bellaj për të mos lejuar asnjë mundësi për vendasit, asnjë mundësi për të rihapur këtë takim. Megjithse insistimi i Vorës është rritur mjaft mirë ky top. Goxha bllokoi në momentin e parë e tani më ka mundësinë për të nxjerrë skuadrën nga ajo zonë. Raboshta
Provoj deri në fund, qojmë, do të ketë goditje nga këndi, ka qenë Alex Peralta, ai që e ka prekur i fundit, edhe njëherë, tentativa e pak qasteve më para, Boshta, me atë devijim, ali dhe kaloj edhe Renato Veçajnë, por, qfar ka larguar Jurgen Gogja, vlerë në një goli, topi tre qendrës, largon, Kamara me kokë, Petro Gajo provon të mbaje ty skuadrën, por Flamur Uçi i fiton këtë rivënje anësore. Qojmë, kërkon dikë, e Dorian Hamiti ka komunikuar me Raboshtën dhe është vendosur për një pushim, cooling break, një minut, pushim për të freskuar lojtarët e dy skuadrave, temperaturat, thuaj se të pa zakonta në një periudhë të tillë. Një ndeshje e nisur vrullshëm, ndërkohë që të dy trajnerët pian i parë për Arjan Bellajin, kanë mundësinë tani më për të këshilluar lojtarët e tyre. Detyra specifike apo këshilla specifike. Ndërkohë që Jonathan Lejthia ka ende diçka për të komunikuar me kryesorin El Dorian Hamiti, shohim dhe herë. Ky është asisti nga Lejthia për golin e shënuar nga Kamara. Provoj shkonte drejt cepit Kamara, por i shpjegojnë që atje janë ultra sekundështar, ndërsa ky është goli i vetë Jonathan Lejthis. Insistoi. Artan Mërgjyshi ka diçka për të komunikuar me të tij. Ky është plani i parë për presidentin e skuadrës së Bylisit. Të dy vëllezërit Kaplani të pranishëm. E 26 minutë po kronometrohet, Vora 0, Bylis 2, jemi në MCN 24. Provon skuadra e Vorës, Tabaku e mban mirë, ka shqetësimin e Peraltas, vjen krosimi, e ka në duar, portieri Renato Beçaj. Pedro Gajo nuk e largon si që duhet edhe top edhe njërë në dy luftim, Lejthia me kokë, fiton këtë faul, shkaktuar nga Tabaku. Kërkohet ndihma e stafit mjekësor. Shpresën që nuk ka asgjë shqetësuese, ndërsa ky është plani i mbështetësve të skuadrës së Vorës. Janë në dy gola disavantazh, por nuk kanë ndaluar së mbështeturi skuadrën e tyre. Janë gjatë gjithkohës një ndihmës e madhe për këtë skuadër me pretendime madhore, sidomos këtë sezon, investime të rëndësishme jo vetëm në infrastrukturë, por edhe në ndërtimin e ekipit, kanë bërë që Vora të rreshtohet mes ekipeve pretendente për të synuar ngjitjen në elitën e futbollit shqiptar. Është ngritur Jonathan Lejthia me shpresën që nuk ka asgjë shqetësuese për heroin e ndeshjes deri në këtë moment, një asist dhe një gol shënuar prej tij i japin deri më tani avantazhin miqve. Kamara provon, por mbyll mjaft mirë Jurgen Vrapi, i fiton edhe këtë faul. I rikthyer edhe Jonathan Lejthia.
organizon topin nga pas skuadra e Vorës, Emini, shumë aktiv në bërën e pressingut. Tabaku i shpëton në timbulimi, provon të nisë mjaft mirë Ismailin, i del fillimisht a i driblim, por lajthia e Gojaj. Ja, lërgën topin, rivën e ansorit a konvëndasve. Tabaku, me njerë Gjenda Lipin, Pedro Gajo, ka apsir, qendër mbrojtësi, e qonë të këvrapin e të majtë, por gabimisht kamarasht, a i që e ndërpret u dhën ati topi, por jo për ta shfrytzuar rivën e ansorit për vëndasit. Shani, kombinimet shkurtra të lojtarëve të prapa vijës së Vorës me mesfushorët me shpresën për të organizuar diçka. Edhe njërë Shani provon të shfrytëzojë hapësirën Ismaili nga djathta. Tabaku rrotullohet mirë, provon të gjejë hapësirë. Mjaft mirë Tabaku e shfrytëzon të gjithë hapësirën në mesin e fushës. Gjithatë Kamarasht edhe një herë tjetër i vëmendshëm për ta rrëmbyer një top që shkonte drejt vrapit. Kamara provon të avancojë por ka shkaktuar me faull. Do të ketë karton të verdh. Karton i verdh edhe për Kamara, pikërisht për atë dorë të lëshuar në mënyrë të shkujdesur. Pikërisht bën edhe shpjegimin për hapjen e kraut. Dy karton të verdhë, Çardaku në të dytën e Kamara në të 30 minutë. Shtatlartë të drejtë zonës, vjen krosimin, qendër të zonës, nërgohet fillimisht, por ka faull, shkaktuar në sulm. Shohim, kam bidur një lojtar i rrëzuar. Por nuk ka asgjë. Flamur Uçi është ai që ka marrë goditje, ndoshta ajo dorë e shtyrë nga Ysni Ismaili. I ka prishur ekuilibrin. Konsumohen 30 minuta lojë, Vora 0, Bylis 2. Ai që vendos është Jonathan Lajthia, fillimisht një asist për Kamara për të realizuar në minutën e 7 e më pas në të 12-ën e dërgon vetë topin e rjetë. Si një gol, sigurie deri më tani të paktën për Ballçiotët për të qëndruar ende të pamposhtur në kategorinë e parë, teksa luhet java 7. Vrapi, mjaft, mirë ndërhyrja e mbrojtësit të majt, një ish i skuadrës e Tiranës. Shohet përsëritur. Dhe ka të fiqari, luan dhe shenë ti të pest. Edhe njerë, Jurken Goxha. Lajthia kombinon me Alex Peralta, në mjaft mirë shfrytëzon hapësirën. Maçolli shtyën në të djathtë Aleksandër Trumçi. Ka qenë ai rrezikshëm. Me një goditje, vjen krosimi në qendër të zonës për Eminin, mjaft mirë largon Shani, pozicional, edhe një Ervis Kasaj, provon të mbaj për para skuadrën, por ka pozicion jashtë loje, edhe pse Flamur Uçi ngriti duart dhe nuk luftoj për topin, me gjitha të ishte në rezen e sferës, vjen nga pozicion jashtë loje, e më pas bëhet aktiv si pas arbitrave.
Një tjetër faul. Ky është momenti kur Flamur Ruçi është konsideruar si aktiv në atë pozicion jashtë loje. Kamara nga djathta, Flamur Ruçi në rrit zonës, provojt gjende Eminin, Shani, mbylli saktësisht në momentin e fundit, dhe Kamara blokon këtë goditje, rivënia fundore për skuadrën e Vorës. Paralelisht në MCN Televizion, keni mundësi ndiqni përballjen, klasike e futbollit shqiptar luhet në Kukës, Vllazdia Tirana, ende 0-0, minute 34, një tjetër faul. Ndërko paralelisht në kategorinë e parë luhet Lushnja Luzi 0-0, Apolonia Tomori 1-1, Besa Flamurtari 0-0. Një tjetër karton i verdh. Kevin Dalipi i treti që ndëshkohet pas qardakut e Kamara. Ka një faul në rrit zonës, pretendojnë penalti të skuadra e Bylisit, kartoni verdh për protest apo për atë faul. Protestojnë lojtarët e skuadrës së Vorës. Kartoni i verdh ishte për protestat. Do të konfirmohet gjithçka. Ka dhe një karton të kuq. Kartoni kuq me gjas për Eredion Çardakun. Shohim si të mos mjaftojë disavantazhi i dy golave. Do të luaj pjesën e mbetur edhe me 10 vet skuadra e Vorës. Pse të shohim. Ishtë pikërisht kështu. Kartoni është për Eredion Çardakun, i ndëshkuar që në minutën e 4 me një karton të verdh. Dhe e 37 minutë e nxjerr me kartonin e dytë. Do të luaj me 10 lojtarë skuadra e Vorës. Vjen krosimi jashtë kuadratit, shkon ajo tentativë. Hüsni Ismaili e humbet topin. Emini e kthen pas tek Peralta.
e luan topin lojtarët e Bylisit dhe Rabosta shkakton këtë faul me një karton në dorë Jurgen Goxha dhe Rabosta të dy nga një karton të verdh si për mbrojtësin Goxhaj ashtu edhe për Raboshtën provon të qetësoj situatën Eldorian Hamiti Faulin e dëm të Ervis Kasajt nga Rabosta soli edhe reagimin e Jurgen Goxhajt fillimisht një karton për Raboshtën sulmuesi një skuadrës së Vorës më pas edhe për mbrojtësin e Bylisit. Ndërsa ky është fauli i pak qasteve më parë shkaktuar nga Erdion Çardaku. Raza, një tjetër faul dhe një tjetër karton në dëm të Alex Peraltas. Sa duket Peralta e ka të vështirë për të vazhduar, ka një karton të kuqe dhe dikën nga stoli i skuadrës së Vorës. Protestat e ardhura nga stoli. Duke çaluar Peralta të shojmë nëse do të mund të vijojë apo jo lojën. Do të vijojë loja, një kros drejt zonës, largohet fillimisht rreziku, më pas pastrohet zona. Provon skuadra e Vorës të reagojë, por janë minuta në të cilët mungon qetësia, sigurisht e kartoni kuq pas dy golave disavantazh e bën shumë vështirë për të reaguar. Një top i humbur mjaft mirë provon në këtë kundërshtim skuadra e Vorës, ka faull. Ervis Kasaj nuk pajtohet ai në këtë moment me vërshëllimin e kryesorit. Sigurt është që asnjë lojtar nuk po pranon verdiktet. Ndërkohë që stoik me vendimet e tij Eltorian Hamiti, eksperjenca e bën të palëkundur. Ruçi luan me këmbë. Provohet kjo diagonale, shtatlartët janë në zonën e Bylisit. Rabosta provoi të rrotullohet mjaft mirë, vjen aksioni Sefa. Topin e të majtë. Vrapi krosson drejt zonës, provoi Goxhaj mjaft mirë me kokë, lërgon të rrezikun Sergio Emini, provon me Lajthian, Justis po ili nga pas,
Loja rregull thot kryesori. Mjaft mirë Ansori i djath. E mban topin në loj. Jo, do të ketë rivënje Ansore. Lufta ra Kysni Ismaili e fitoi këtë top ndaj Lajthis. E më pas në momentin e këtij trekëndëshi, topi ka kaluar vijën. Është Peralta me topin në duar. Me vënje gjatë në kërkim të Eminit. Qojmë i fundit. E ka prekur vetë Emini. Me vënje Ansore që i takon Vorës. Të rabosh të aprovon, të ktheja të top. Por Kasaj e prek i fundit edhe një rivënje. Me duar që i takon, jo, i takon në Bylisit. Është ndruar verdikti i arbitrave. Peralta kërkon të gjejë Eminin e ul, por Tabaku e rëmbën ai atë top. Nis në top të gjatë Jurgen Goxha. E kthen qartësisht për Peraltan. Maçolli e Flamurucci. Tabaku e ndërpret atë trekëndësh. Luftarak Tabaku nuk e humbet topin me gjithë ndëryrjen e kapitenit Maçolli. Pedro Gajo, Shani. Ismaili. Luan mirë skuadra e Vorës edhe pse me 10 vet pasimet sakta qartësi në loj. Nga e majta Jurgen vrapi, por Trumçi bën më të sigur të ne largon atë top në rivën e Ansore. Për të mos i dhënë asnjë shans Ansorit të majtë të Vorës për të avancuar. Rabošta i tel topi, por vetëm për një moment. Maçolli e largon rrezikun, kërkon të gjejë Eminin, por Pedro Gajo është pozicional dhe fiton këtë rivënje Ansore pasi Emini e ndërpreu. 4 minuta shtesë. Shani shtyr përpara qendër mbrojtësi i Vorës, provon këtë top të gjatë për Raboshtën. Më i fortë se ç'duhet ai top. Mjaft mirë Trumçi. Thjesht kontrollon. Plan i parë për trajnerin Arjan Bellaj. Provon të jap këshilla në çdo moment për lojtarët e skuadrës së tij. Goxhaj. Abazaj. Në të djath topi tek Trumçi. Emini, mjaft mirë rotullimi në dëm të Pedro Gajos, por ajo ndërhyrje nga pas jarën bën topin në sulmuas të Bylisit, i gjendur i vetëm në atë hapësirë. Ismaili Dalipi provon këtë diagonale, mjaft mirë Dalipi. Tabaku e ulje të top për vrapin. Trumçi blokon. Por topi fituar mjaft mirë nga skuadra e Vorës. Në rjetë zonës, tentativa, goditja që blokohet fillimisht nga Goxha, e më pas Abazaj. E largohen atë top, jo vetëm nga zona, por edhe nga stadiumi. Megjithatë, aksioni nuk vlen. Ka pasur pozicion jashtë loje, përpara se Redon Razat tentonte kuadratin. Shohim vërtet përsëritur. Në momentin e marrjes topit. Jo, në këtë moment kur bëhet aktiv sulmuesi i Vorës, në këtë moment është ndëshkuar për pozicionin jashtë loje. E gjithë Vora në sulm. Provojnë të reagojnë që në këtë fraksion të parë të lojës. Shtatë lartët në vijën e zonës, e luan shkurt Tabaku atë top. Vrapi, krosimi mirë në qendër të zonës. Pedro Gajo me kokë, por
nuk shfrytëzohet, e ka portieri Renato Beçaj në duarat e top, cili e nis për një herë për Eminin, por mjaft mirë Dalipi e Pedro Gajo e ndërprejnë vrullin e skuadrës të Bylisit. Lojë rregull thot kryesori, vrapi edhe një herë, diagonalja për Ramboshtën me kokë Jurgen Goxha, në duar e ka portieri Beçaj, megjithatë sërish pozicioni jashtë loje për sulmuesin e Vorës i pavlefshëm aksioni. Është me 10 vet, por po sulmon skuadra vendase e Vorës. Nuk mund të pajtohet me këtë rezultat. Abazaj kombinon me Trumçin e të djathtë. Edhe njëherë Marina Abazaj krejtësisht të qetë në anën tjetër. Lojtarët e skuadrës së Bylisit janë me një lojtar më tepër në fushën e lojës e mbi të gjitha me 2 gole avantazh. Trumçi nga djathta, por nuk ka më kohë, vjen këtu vërshëllima e Durian Amitit, mbyllet pjesa e parë, Vora 0, Bylis 2, heroik këtij takimi deri më tani është Jonathan Lajthia, fillimisht një asist në minutën e 6 për Kamara, e më pas në të 12-ën realizon vet ansori i majt i skuadrës së Bylisit, ndërkohë Redion Çardaku nga minuta e 37 me kartonin e dytë verdh, la skuadrën vendase me 10 vetë.